Pastër apo është edhe lojë dhe interes, po themi? Po. Po. Kam pas pikëpyetjet e mia. Hmm? Kam pas pikëpyetjet e mia, po, pra, kur po. shikoja raste të caktuara. Sepse kur shef ç'ndodh. Dhe kur shef çfarë përtyp dhe vazhdon thu s'bën sens, duhet të jetë lojë, e kupton? Ne tim e kam Tani që doli që s'është lojë, është Po vlla ve pik ma masa mas ma moshë. Po lojë masa mas ma moshë. E tregoj. Qoftë të dyja faktorët. Është shtrapërcu për dy. Më thëmë, hajt se lodhem unë për ty, stresohem unë për ty, vetëm ti t'jesh mirë. Po po, ajo e ka bë lojën për të dy. Ky çka ka bë, ka qenë thjesht do ngacmime idiote për kalama. Ha muço, pi muço, hidhuni, zby, zby te, shko ani, shko këte, ziju me njërin, ziju me tjetër. Vetëm ti mos u mërzit zemra. E maj unë, dhe tashi nuk bëhet kjo punë. Okej, okay, tjetra bën goxha sakrificë për ty. E ka, ta ka vërtetu më shumë se një herë, dy herë, tre herë që e bën për ty. Dhe ti nuk denjon pakën Po dhe shumë të trisht menosh, e gjynof, a kupton, ose mm. më ajo do ishte ik shko pyet te dhoma profilit, si është, si, qysh, tek. S'po të thotë kush, se jo ditë, kush ish mish. Duke më ndjerë ashtu. Kjo është e gjitha. Respekto, pa të një periudhë vogël kohe, vendimin e asaj vajze. Dhe më e, ironikja e gjithë kësaj është që na, na ka pasur në një moment o tjetrin, gjithë ne këtu, nga krahu i asaj. Njëherë njërin, njëherë tjetrin, njëherë njërin. Po vlla, ka pas veten e vet, ka pas Po pra, vetëm e vetëm ka pas, ka pas kundra për veten e vet gjithë shpinë, ka pas kundra për veten e vet për, për, për atë tjetrin.